Në Durrës ka ndodhur një aksident ku humbi jetën një 63 vjeçar dhe autori është zhdukur. Lidhemi me Vali Shëfyçin. Vali, a është kapur autori? Përshëndetje Doris, unë ndodhem pikërisht në vendin e ngjarjes, aty ku në rrugën dytësore Lepa Kavaj në zonën e shkëmbit të Kavajës ndodhi aksidenti fatal me pasojë humbje në një jete. 63 vjeçari ka qenë duke kaluar rrugën kur është goditur nga një automjet i cili është ende i pa identifikuar dhe policia po punon me kamerat e sigurisë së bizneseve që ndodhen përgjatë gjithë rrugës, por pamjet në rrugë janë të pakta dhe vetëm në një prej tyre, në një nga kamerat e sigurisë së bizneseve në zonë, janë fiksuar vetëm disa çaste pas aksidentit që ndodhi në orën 1:10 të ditës së sotme, pra pak pas mesnatës. Janë fiksuar dy automjete të bardha të cilat kalojnë në rrugë pikërisht pak çaste pas aksidentit dhe dyshohet nga ana e policisë se automjeti i llojit Benz E-klas është i dyshuar, por ende nuk është identifikuar autori pasi, siç e thash, errësira dhe pamjet në rrugë janë të vështira. Ne kemi siguruar dhe pamjet e kamerës së sigurisë ku duken dy automjetet, siç mund të ti ndiqni, dhe po punohet për identifikimin e dy automjeteve që kalojnë atë moment në rrugë dhe veçanërisht Benzit të bardh E-klas, i cili në pjesën e përparme të tij ka qenë i dëmtuar dhe dyshohet pikërisht nga përplasja me një 63 vjeçarin i cili është me origjinë nga Skrapari dhe banor me qira në këtë zonë të Durrësit. Ndërkohë duhet thënë se rruga dytësore Plepa Kavaj është me shpejtësi të kufizuar dhe njëkohësisht ndalohet parakalimi. Ndalohet parakalimi, ndërkohë që vijojnë hetimet për të zbardhur këtë ngjarje të rëndë dhe vënë para përgjegjësisë ligjore autorin i cili u largua pa i dhënë ndihmën e parë të aksidentuarit që humbi jetën. Po, Doris. Të falenderoj, Vali Shëfyçi.